Për vjetori pavarësisë sjell hapjen e karburantit të ri Bolv në Vlorë. Hapja e pikës më të re është shoqëruar me një fluks dhe interesim të jashtëzakonshëm nga qytetarët dhe drejtuesit e automjeteve, të cilët kanë krijuar edhe radhë të gjata. Drejtuesit e Bolv Group kanë ofruar falas 10 litra karburant për 107 klientët e parë me rastin e 107 vjetorit të pavarësisë. Me mbi 25 vite eksperiencë të suksesshme në sektorin e karburanteve dhe shërbimeve, Bolv mirëpret çdo ditë mira klient të kënaqur e besnik. Ata shprehin se cilësia është primare, ndaj dhe zgjedhin që automjetet e tyre të furnizohen me karburantin Bolv. Ky si karburant më duket shumë i mirë. 10 litra është. Unë jam klient, kam gati 5-6 ditë jam klient, pa kam paguar të dy makina që furnizohen këtu. Po fala sa që dhe mirë është, se ka 50 lek ullet në gjdo litrë pasaj. Shumë mirë janë këto, por është edhe qmimi, ka qmimi më të mirë këtë, zotëri janë. Edhe për qmimi? 65. Në rëzorë? Po qmimi më shumë. 10 litra janë, 10 litra u dëshnë, po qmimi është më mirë. Ka një qmimi të arsyshëm, po e shukojmë. Të ato strata hapër në Vosërës, kanë përkoj se i të mjetë një qmimi. Gjitë tjerat janë full. Unë jam abonent i këti. Po si cilësisë? Falende. Si cilësisë është? Knaqër jam. Drejtoresha e marketingut në Bolv Group, Eriona Beqiraj, në një intervistë të dhënë për televizionin 6+1 Vlora, shprehet se me rastin e festës 27 vjetorit të pavarësisë, është menduar të bëheshin edhe dhurata për qytetarët e Vlorës, por kjo ofertë e planifikuar që të zgjaste disa orë, u vendos të bëhej gjatë gjithë ditës, duke parë interesimin e madh të qytetarëve, drejtues automjetesh. Kompania Bolv Group, duke orientuar nga zhvillimi inovacionit, ka ndryshuar logon dhe ngjyrat, duke mbritur me imazh të rinovuar te klientët. Në këtë 107 vjetor të pavarësisë kemi menduar për 107 klientët tonë të parë të dhurojmë 10 litra falas për secilin prej tyre pra. Gjithashtu oferta do vazhdojë gjithë ditën, ne do vazhdojmë bëm një ndryshim të momentit të fundit duke parë interesin e madh të qytetarëve të Vlorës. Kemi menduar që dhurata të vazhdojë gjithë ditën. Pra, jo vetëm 107 klientët e parë do përfitojnë 10 litra falas, por gjithë ditën do vazhdojmë të dhurojmë 10 litra falas. Garantojmë të gjithë qytetarët, jo vetëm të Vlorës, por edhe të Shqipërisë, se produktet tona janë të gjitha të garantuara, të certifikuara sipas standardeve europiane. Gjitha produktet tona janë të importuara, janë produkte të huaja. Shërbimi që ne ofrojmë klientëve ashtu si produktet tona janë premium. Garantojmë të gjithë qytetarët që jo vetëm sot në ditën e inaugurimit, ku siç e shikoni është shprehet një interes shumë i madh, por edhe në vijimin do vazhdojmë të shërbejmë produktet më cilësore dhe me shërbimin maksimal dhe me të një cilësi të lartë. Ashtu sikur se operojmë në 36 pika në gjithë Shqipërinë. Ndërkohë do të ketë dhe oferta. Pa tjetër, oferta tona nuk mbarojnë me kaq, nësa po kemi filluar, gjithashtu mund të përmëndim edhe kartën tonë Easy 5, ku çdo klient ka mundësi në çdo moment ta përfitojë, ta marrë falas dhe shumë e thjesht, mjafton që të paraqiteni në pikë, të merrni një kartë, të bëheni klienti jon besnik dhe kështu mund të përfitoni minus 5 lek për litër karburant kurdo herë dhe për gjithmonë. Kemi kënaqësinë gjithashtu që me rastin e inaugurimit të pikës tonë të re në Vlorë, pikërisht nga këtu të nisim një rrugëtim shumë të bukur për kompaninë tonë, të rinisim, si të thuash, një rinovim dhe të njoftojmë gjithë klientët tanë që tashmë kompania Bolv vjen me një logo të re, me një imazh të ri, me ngjyra të reja të rifreskuara. Gjithashtu njoftojmë klientët se ne mbetemi e njëta kompani, me të njëjtën administratë, me të njëjtat produkte cilësore, ashtu si kurse e keni pasur me logo dhe ngjyrat e vjetra apo në stacionet aktuale ku ju shikoni logon e Bolv Oil, por këto tashmë janë ngjyrat tona të reja dhe logo jonë e re. Kështu që së shpejti në gjithë Shqipërinë ne do jemi me këto ngjyra, me këtë logo, me këtë fytyrë të re. Fytyra e re inaugurohet nga Vlora. Fytyra e re inaugurohet nga Vlora me kënaqësi shumë të madhe. Lëvizim bashkë është motoja e Bolv që vjen me produktet me cilësi superiore, stafi dhe administrimi kompanisë që janë po të njëjtët dhe me imazhin e ri që merr rrugëtimin nga Vlora për të ushtrirë në të gjithë vendin. Pika mere e Bolv në Vlorë është hapur në rrugën Pelivan Leskaj, në lagjen 10 Korriku, në zonën që njëhet si Centralia, ndërsa Bolv ju mirëpret të gjithëve.